kështu? E di që je shumë e rëndë. Kajto, më falë, të lëndova? Jo, jam shumë mirë. Më thuaj diçka, Lucia. Me siguri po mendoje për shoqërinë tënde dhe u rrezove, kështu? Po çfarë po thua kështu? Unë nuk po mendoja për njeri. Në rregull, qetësou. Ishte një batutë e thjeshtë. Pra pas ke ardhur për të parë këlyshin e delfinit roz. Po, ashtu si edhe ti mendoj. Shikoni website-in të them të nesër po e vërtetën, sot po bëja këtë ser, film kur pa serial pritur me pash një shqiptim delfin të sepse masave. faqet Pastaj tjera pash edhe vetëm lajmet në filma dhe televizor. Në seriale atë tonë moment dublime mendova në se shqip. mund të ishte këlyshi i saj. Prandaj erdha këtu për të marrë vesh diçka më shumë për atë histori. Ti mendon se i kanë ndarë këta? Kam frikë se po. Pa shiko, mund të komunikosh me delfinët? Jo, nuk është ashtu. Ishte thjesht intuita ime. Mos e nënvlerëso veten, ke një ndjeshmëri shumë të lartë për kafshët, kjo është e qartë. Ndonjëherë ëmbëlsia jote të lë vërtet pa fjalë. Jepi, eja me mua. Zemra po morë shumë nga emocionet. Kajto më befason gjithmonë. Dhe kjo gjë më gëzon pa mas. Përshëndetje, bukurashe. Shokun kësaj them jeta. Pa çfarë ke ti? Më ndihmo të përgjërohem, mos më atë, lutem, unë nuk jam i shishëm. Roje! Është e kot, Momo nuk dëshiron të Po, shfaqet. sa keq. Eja, kalojmë edhe më vonë. E gjora, shpresoj të mos jetë e sëmur. Për mua ka thjesht nevojë për të gjetur nënën e saj. Dhe po e pret pikërisht pas atij muri, në oqean.